Atëherë, mirëdita, faleminderit që keni ardhur në komunikimin të sotëm për mediat nga Shtëpia e Futbollit. Jemi me trajnerin Silvinjo, ndërkohë që skuadra do të nisë përgatitjet, skuadra kombëtare do të nisë përgatitjet ditën e hënë për dy ndeshjet e fundit të kualifikuesve të Europianit ndaj Moldavisë dhe Ishuj Faroe. Ndërkohë lista e trajnerit Silvinjo është publikuar dhe ju jeni njohur tashmë me emrat e lojtarëve që do të jenë të kumbulluar për këtë sfida. Do ta nisim më herë me pyetje, Sokol, për trajnerin. Po, Sokol Gjani, Supersport, mister, në radhë parë, uroj që të na shkojmë mbar gjithëve në këto dy finale të mbetura dhe të arrijmë objektivin dhe të shkojmë në Europian. Ndërsa përsa për këtë pyetjes, duke parë listën, sa kuptuam nga lojtarët që kanë qenë Miha ishte i dëmtuar. Përsa për këtë sulmi keni zgjedhur Muçollin, që luan si ansor i sulmit dhe jo po themi Marvin Çunin. Kjo ka të bëjë duke qenë se kemi dy qendërsulmues si Cikalleshi dhe Daku, apo ka diçka tjetër? No, prima di tutti ci sta due finali, come l'ha detto Coli, e abbiamo due finali importanti. Arriviamo qua con 40 calciatori convocati, questa volta 24, la prima volta Muccioli, i veloci già il ragionamento è vero, Nea Mihai ha avuto un infortunio, purtroppo non può venire da noi, ma noi siamo coperti lì. Quanto riguarda la parte offensiva, noi 9 di area abbiamo Cikalesh e abbiamo Daku, però due calciatori in più che sono attaccanti. Da noi forse ci fa anche un esterno, però praticamente è un secondo attaccante. Usuni Seferi è un secondo attaccante, un calciatore che ci trovano bene come un secondo attaccante in area. Ciuni ha avuto una possibilità da noi contro la Bulgaria, io ho provato lui un po', forse a te, qualcosina in più come un esterno, ma lui non è un esterno, lui è un attaccante come diceva te. Poi in questo momento secondo noi abbiamo 3-4 calciatori che sono lì in area, manca calciatori, forse un centrocampo esterno, per quello Muccioli. Andiamo a due gare difficili, determinanti per noi in questo momento, più di importanti, determinanti. Lo che facciamo in queste due gare determina lo che è il futuro nostro, in senso di calcistico certamente, se andiamo all'europeo o no. E noi pensiamo che Muccioli è un calciatore tecnicamente adatto a girare palla e lui può fare un esterno in sua squadra, ha fatto un salto di qualità importante in Svezia, Gothenburg, gioca come esterno di destra, di sinistra, non è un calciatore di transizione, è un calciatore tecnico che può gestire bene una gara. E è più o meno che vogliamo noi in questo momento, di trovare dall'altra parte una squadra molto schierata. In questa volta abbiamo due avversari che si difendono benissimo. Infatti Moldavia, il prossimo, il più importante in questo momento, loro hanno perso solo una gara, concedono pochissimo. È importante gestire bene la palla per approfittare dell'attaccante. Atëherë, siç e thatë edhe ju, parazitash kemi dy finale shumë të rëndësishme në të gjithë këtë fushat kualifikuese. Ne kemi grumbulluar në total 40 lojtarë, po t'i marrim nga ndeshja e parë deri në tani. Ndërkohë që për këto dy ndeshje të fundit ne kemi thirrur 24 lojtarë, dhe nga këto është Muçolli, i cili vjen për herë të parë me kombëtaren pranë ndërtimit të trajnerit Silvinjo. Siç e dini, Mihaj është i dëmtuar dhe për këtë arsye ai nuk mund të ishte i gatshëm për këtë ndeshje, por në atë pozicion pranë në pjesën e mbrojtjes ne kemi lojtarë për të mbuluar mungesën e tij, kështu që nuk është problem. Ndërkohë sa i përket sulmit, pyetja në lidhje me Çunin. Në sulm ne kemi dy lojtarë, kemi dy, po themi, pyka, siç janë Cikalleshi dhe Daku, ndërkohë që ne kemi gjithashtu edhe dy lojtarë tjerë, cilët mund të luajnë shumë mirë, tek ne luajnë si ansor sulmi, por mund të luajnë edhe në rolin e pykës, siç janë Uzuni dhe Seferi, dhe që mund të jenë gatshëm në çdo rast, qoftë edhe për atë rol. Ndërkohë sa i përket Marvin Çunit, është një lojtar që cilin e grumbulluam në Bullgarinë, e pam, një lojtar shumë i mirë, por që ka të jetë një rol me Cikalleshin, po themi, dhe Dakun. Ndërkohë që në këtë rast ne kemi nevojë për një sulmues ansor, po themi.
sepse në sulm jemi të mbipolluar në një farë mënyrë, kështu që na duhet një lojtar ansor dhe për këtë arsye ne kemi thirrur Muçollin. Kemi 2 ndeshje vendimtare, të cilat mund vendosin të ardhmen tonë për asaj përket aspektit sportiv që mund të shkojmë në Europian. Kemi marrë Muçollin sepse është një lojtar shumë teknik, ndoshta jo shumë i shpejt në tranzicion, por është një lojtar teknik dhe është i duhuri për ne në këto 2 sfida, duke qenë se mund të luajë shumë mirë në skuadrën e tij, luan si ansor i djathtë, por mund të luajë edhe në krahun e majt, një lojtar me bagazh shumë të mirë taktik dhe që ishte i nevojshëm për këto 2 ndeshje. Kemi parasysh që luajmë ndaj 2 rivalëve që janë shumë të fortë në mbrojtje, qoftë Moldavia, qoftë Ishit Faroe, po përgatitemi sa më mirë të luajmë ndaj një kundërshtare që nuk ka psuar deri tani asnjë humbje në shtëpi siç është Moldavia. Erion? Mister Erion Todhe, Televizioni Klan. Juve thoni që janë ndeshje përcaktuese, ndeshje të vështira, kundërshtari është i fortë, janë ndeshje që do të përcaktojnë të ardhmen tonë, por nga ana tjetër kemi lojtarët që janë shumë të karikuar, shumë të impenjuar, edhe janë me dëshirën për të rikthyer kombëtare për të fituar këto 2 ndeshje, për të fituar të dyja. Jo thjesht për të marrë ato pikët e nevojshme që na duhen për kualifikim, por gjithsesi kthehem te Juve që thoni është shumë e rëndësishme. Ka diçka që mendoni se mund të shkojë jo në mënyrën e duhur? Poi guarda, paura no, preoccupazione sempre. Noi abbiamo 2 finali importanti, il calcio è molto duro, molto difficile. Noi sappiamo, siamo coscienti di che abbiamo 2 finali importanti, come l'ho detto è giusto, determinanti. Dopo dobbiamo prepararci bene per tutte e 2 gare. Aspettiamo una gara difficile, anche la prima Moldavia, pensiamo lì solo, però i calciatori sono carichi, ho sentito tanti di loro, purtroppo lì Enea ha caduto della lista, però gli altri fino adesso sono pronti, i calciatori carichi, sappiamo che dobbiamo prepararci bene, paura mai, però certamente impegnato in lavoro, preoccupato con tutto quello, certamente da prepararci bene queste 2 gare. Dopo di quello niente, il calcio, la parte più bella del calcio è quella lì, chi va al campo in 90 minuti deve prepararci bene, può succedere tutto e noi abbiamo il rispetto per tutti e sappiamo ancora che il girone è tutti sono in gara, tutti sono in gara e dobbiamo andare forte su tutte e 2 gare. Pra jemi në një situatë në grup që të gjithë janë në lojë për të kualifikuar, pra janë 3 skuadra në lojë për 4 skuadra më saktë në lojë për të kualifikuar dhe duhet të luajmë fort, duhet të përgatisim sa më mirë këto ndeshje. Nuk mund të them që kam frikë, por sigurisht që jam i preokupuar për këto 2 ndeshje sepse janë 2 finale shumë të rëndësishme dhe ju dini që futbolli është i vështirë, por ne do t'i përgatisim sa më mirë këto 2 ndeshje dhe jemi të fokusuar vetëm tek sfida me Moldavin. Kam folur edhe me lojtarët e shoh që ata janë të karikuar, kjo është diçka pozitive, për momentin kemi vetëm një mungesë, i cili është Mihaj, që nuk ka doli dot për shkak të dëmtimit, ndërsa të tjerët janë të gjithë gati dhe janë të ndërgjegjshëm që duhet të përgatitemi sa më mirë dhe të kemi impenjimin e duhur në këto 2 sfida finale. Futbolli, ju e dini që futbolli luhet në fushë për 90 minuta dhe mund të ndodhë gjithçka, kështu që ne jemi të përgatitur për çdo situatë. Mister, kemi ardhur një moment që ndoshta na duhet të tregojmë pragmatist për pikët, a e mendon këtë gjë? Penso che non dobbiamo cambiare. Giustamente io mi ricordo che tante volte fa, adesso si fa il conto, però il conto del calcio è difficile, noi dobbiamo prepararci bene tutte e 2. Giusto che matematicamente ci siamo con un punto, però non si gioca per un punto, è impossibile.
ribadisco, impossibile giocare, entrare in una gara 90 minuti e dire andiamo a... Impossibile, impossibile. Noi dobbiamo fare la stessa cosa, forse pragmatismo è lì, andiamo allo che siamo noi, una squadra con sudori, con anima, con cuori, che sempre parte al campo organizzata, forte, è quello lì, non c'è altra. Noi dobbiamo fare la nostra gara e ribadisco che Moldavia ancora in gara e ci aspetta una gara, una partita molto difficile. Pra Moldavia është ende në garë dhe ne na pret një ndeshje shumë të vështirë, por mendoj që ne nuk duhet të ndryshojmë. Është e drejtë që tani në këtë moment ne të bëjmë, kemi thënë gjithmonë për pjesën e llogarive të pikëve dhe tani është momenti për të bërë llogaritë tona, por në futboll është gjithmonë e vështirë të bësh llogari. E drejtë thuhet që në po të bëjmë llogaritë matematikisht na duhet edhe një pikë, por absolutisht që nuk mund të shkojmë në një ndeshje futbolli dhe të hyjmë në fushë me idenë që duhet të marrim një pikë, duhet të marrim maksimumin në një ndeshje shumë vështirë dhe duhet të luajmë gjithmonë ashtu siç kemi bërë gjatë gjithë këtyre ndeshjeve, do të jemi të organizuar në fushë, do të vëmë zemrën dhe shpirtin dhe të luajmë ndeshjen tonë ashtu siç kemi bërë në gjithë këto sfidat e kaluara. Mister, natyrisht ndeshja e parë kundër Moldavisë është më përcaktuesja sepse edhe aty mund të mbyllet kjo fushat eliminatorësh me një barazim apo një fitore. Keni menduar ju ndonjë skem të veçantë për këtë përballje me Moldavët, duke parë dhe siç e tha dhe vetë ju që Moldavia nuk është mundur kurrë në shtëpi në këto eliminatorë dhe i ka marrë 4 pikë Polonisë. Faleminderit. No, è giusto. No, modo speciali no, è vero, tutte e due importanti. La prossima è più determinante. La prima volta che andiamo al campo è giusto, è tutto giusto, in condizione di qualificarci per l'Europeo, giusto. Moldavia è una squadra che a casa o in trasferta loro sono molto organizzati, sfruttano tantissimo il contrapiedi, hanno calciatori. È rientrato Kaimakov, posto là c'è un grandissimo calciatore, Nicolaescu un grandissimo calciatore, loro sono molto bene schierati, preparati, organizzati per un contrapiedi, lo fanno benissimo, una squadra con centimetri, calci piazzati, sono pericolosi. Poi ti dico tutto quello perché noi dobbiamo prepararci questa gara, per la nostra gara anche, noi siamo una squadra che ci siamo organizzati, abbiamo transizioni, abbiamo calciatori tecnici, però a livello di strategia ci sta, è più o meno quello lì che abbiamo parlato, cioè loro sono forti, però dopo la gara si gioca e può succedere tutta una gara di 90 minuti, però è giusto che è la prima gara più determinante per noi in questo girone. Është e drejtë thuhet që kjo është ndeshja e parë, ndeshja më vendimtare për ne në këtë grup, por që nuk mendoj se do të kemi një modull loje ndryshe, pra një skemë ndryshe. Përpara këtyre dy sfidave shumë të rëndësishme, mendojmë për Moldavinë, e cila në këtë moment merr një rëndësi shumë të madhe sepse është ndeshja ku mund vendoset për kualifikimin. Dhe Moldavia është një skuadër që nuk ka psuar asnjë humbje në shtëpi, siç e tha dhe ju, ka marrë pikë Polonisë, është shumë e mirë organizuar, sidomos në kundërsulm është një skuadër shumë e rrezikshme, ka lojtarë si Kaimakov, Postolaci, Nicolaescu, cilët janë shumë cilësorë dhe janë të organizuar mirë, janë po ashtu një skuadër që ka në aspektin e centimetrave është një ekip i gjatë dhe bëhet shumë i rrezikshëm edhe në lojën ajër. Por ne do të fokusohemi tek ekipi jonë, të përgatisim sa më mirë këtë ndeshje, do të jemi shumë të vëmendshëm, do të bëjmë lojën tonë, siç kemi bërë gjatë gjithë këtyre sfidave, qoftë në aspektin e tranzicionit. Kemi lojtarë shumë teknik, por sigurisht strategjia do të jetë pak a shumë e njëjta, pra nuk është se mund të ndryshojë, por ne ndeshjet luhen në fushë për 90 minuta dhe aty mund të ndodhë gjithçka. Kristi Atlari, Panorama Sport. Mister, për më vetëm një dëmtim atë të Enea Miajt, por ndërkohë në listë mungon dhe Armando Broja. Mund ta dimë çfarë arsye ka pasur që nuk është grumbulluar?
No, certamente, sono diversi, perché noi monitoriamo 56 calciatori. 12 di ottobre Armando è rientrato a Londra e fino lì non è stato convocato. È un calciatore che oggi fa 11 mesi che lui ha avuto un infortunio brutto e che ha bisogno di suo tempo per rientrare. Infatti lui ancora non è rientrato di tutto da 11 mesi che non fa 90 minuti. È diverso, è molto diverso. L'ultima volta il Chelsea ha fatto 4 gare fino ad oggi e lui non è rientrato in nessuna. Lui ha bisogno del tempo da recuperare, da rientrare con tranquillità. E Nea no, Nea è un calciatore che era sano, era lì, ha fatto una gara da 82 minuti e dopo ha avuto un infortunio. Sembrava poca cosa, però alla fine, dopo il scambio di medici, si parlano tutti fra loro, purtroppo lui perde un mese fuori, mi sembra, 3-4 settimane. Però è diverso di Armando in questo senso. Armando deve prendere il suo tempo tranquillamente, piano a piano deve rientrare. Di solito succede con tutti i calciatori che hanno stato con questo infortunio, è rientrato poi assolutamente normale. Dobbiamo aspettare, è giusto, un calciatore di un calibro incredibile, ma dobbiamo rispettare la salute del calciatore che viene in avanti di tutto. Për sa i përket Brojës, duhet të respektojmë spari shëndetin e tij dhe kjo vjen e para, sigurisht që është një lojtar me një potencial shumë të shkëlqyer, por është një situatë ndryshe nga Mihaj. Ne monitorojmë vazhdimisht, stafi teknik monitoron 56 lojtar, ndërkohë që Broja që nga 12 tetori kur u rikthyet te Chelsea, pra pasi ishën kombëtare, nuk ka luajtur as edhe një ndeshje. Është një lojtar që vjen sot bën saktësisht 11 muaj nga dëmtimi i tij. Një dëmtim shumë i rëndë dhe sigurisht që në këtilla situata lojtari ka nevojë për kohën, ka bërë vetëm disa minuta para se të vinte me ne në kombëtare dhe më pas rikthimit te Chelsea nuk ka luajtur më, nuk ka luajtur as 90 minuta, po themi të plota. Chelsea ka bërë 4 ndeshje ndërkohë që ai nuk është grumbulluar në asnjë prej tyre që pas pauzës fundit të kombëtares. Ndërsa Mihaj luajti ndeshjen e fundit, luajti për 82 minuta pasi psoi një dëmtim, i cili nuk u duk i vështirë, por pas konsultave me mjekëve, pas analizave, rezultoi që ai duhet të qëndrojë për 3-4 muaj jashtë fushës së lojës. Dhe është një situatë, po themi, 3-4 javë jashtë fushave të lojës. Ndërkohë që është situatë krejt ndryshe nga Broja, për cilin kemi thënë gjithmonë që ka nevojë për kohën e duhur, që të rikthehet sa më mirë në fushën e lojës pas një dëmtimi kaq të gjatë. Enrico Gaba, Euronews Albania. Mister, ne në fakt edhe në deklaratat tuaja kemi kuptuar që nuk ka tolerime sa i përket kundërshtarëve dhe duke u rikthyer pak tek lista 23 lojtarëve, a keni menduar për të thirrur në një nga Superliga Shqiptare, duke qenë se shpesh keni përmendur emra në veçanti të cilët mund të japin kontributin e tyre në kombëtare dhe a pritet të ketë ndryshime sa i përket ndeshjes së dytë të Meshit Faroe? Faleminderit. Guardando la lista, non ci sono giocatori del campionato albanese, avete pensato di prendere qualche giocatore del campionato albanese? Ci possono essere dei cambi, diciamo, per la seconda partita contro l'Isole Faroe, per provare qualche giocatore nuovo? Sì, due parti. La prima, quando noi monitoriamo 56 calciatori più o meno in grado di venire da noi. Ma noi non guardiamo se il calciatore è dentro o fuori, noi guardiamo la qualità del calciatore e lo che sta facendo lui in sua società. Dopo è vero che c'è una seconda parte che noi abbiamo pensato anche a rientrare se noi siamo corti, poi certamente che abbiamo 3 giorni per prendere un calciatore che è in un waiting list. Tutto quello lì si può farlo e noi pensiamo e ragioniamo in questo senso, giusto. Ci prepariamo per la prima gara e dopo, se ha bisogno, portiamo certamente qualcuno. E lì entra anche, c'è qualcuna facilità, nel senso che un calciatore vive qua e in Albania poi è più facile. Però ribadisco che è la qualità del calciatore, il lavoro che fa lui. Dopo se è in Ungheria, se è in Corea, se è in Albania, per noi non è un problema. Noi andiamo indietro del calciatore che può
può fare bene con la nazionale. Pra nuk ka rëndësi nëse lojtari luan në Shqipëri apo në Kore apo diku tjetër në një vend tjetër të botës, për ne është shumë e rëndësishme cilësia që ka futbollisti. Nuk shohim se nga vjen apo për cilën skuadër luan. Aktualisht stafi teknik monitoron 56 lojtarë dhe fakti që ky lojtar luan këtu apo atje nuk ka asnjë lloj peshe në vendimmarrje. Gjithçka ka të bëjë me faktin e cilësisë që ka çdo lojtar. Sigurisht pas ndeshjes me Moldavin, ne kemi 3 ditë kohë dhe nëse do të ketë nevojë për ndonjë ndryshim, sigurisht kemi kohën e duhur për të thirrur në lojtar apo për të nëse do kemi mungesa, mund edhe të bazohemi tek lista e pritjes që ne kemi dhe mund të ftojmë një lojtar, sigurisht mund të jetë nga kampionati shqiptar apo mund të jetë nga jashtë, por kjo nuk është e thënë. Ernest Koçi nga Report TV. Mister, duke ju referuar ndeshjeve të kombëtarës në krye kur ti ke ardhur, kanë qenë ndeshje shumë pozitive me lojë, me gola. Edhe 2 ndeshjet e mbetur janë ndaj kundërshtarëve më të lehtë në grup. Ndoshta kualifikimi nuk është kaq i vështirë dhe a duhet synoj Shqipëria vendin e parë për të patur kundërshtar më të lehtë në Europian. Tutte le volte che Ernesto mi fa una domanda mi ricorda Mucci. Ma no, noi in questo momento pensiamo, anche mi ricordo un'altra cosa, parte dell'obiettivo era arrivare a novembre in condizione di qualificarci. Parte dell'obiettivo è quello lì. Ci siamo, abbiamo una possibilità e noi con tutta la nostra gente, con i nostri stadi, con poi tutto il supporto che la gente ci sta dando, poi noi siamo contenti fino a qui, ma l'obiettivo è andare all'Europeo. Abbiamo 2 gare per farlo e l'obiettivo è quello lì. Non è di una parte né di un'altra, noi dobbiamo concentrarci veramente in un obiettivo che può esserci veramente importante per tutti noi. Un sogno che la gente vive, il paese vive, noi viviamo da praticamente 10 mesi. Manca un pezzo importante. Dopo, secondo me, ci prepariamo per una gara molto difficile. Tutte e 2 non è facile. Ricordate Islas Faroe fuori casa in trasferta dura, Polonia, Cechia, in trasferta tutte e 2 Islas Faroe. 70 minuti di gara era 0-0. Calcio e calcio si gioca. E la prima, parliamo della prima Moldavia dura, e loro sono in gara, loro hanno tutta la possibilità di andare, dipendono da loro. Difficile, penso che non sono gare facili. Pra nuk kemi as pak ndeshje të lehta përpara. Duhet thënë faktikisht që ne kur kemi folur në fillim se lidhje me këtë fushat kualifikuese, kemi thënë që objektivi jon ishte që të vinim në muajin nëntor në kushtet për të qenë në garë për kualifikimin dhe ja kemi dalë, jemi këtu në kushtet për të kualifikuar, kemi gjithçka në dorë. Jam shumë i kënaqur për qoftë edhe për nga skuadra, nga të gjithë, nga tifozët, nga ambienti, për mbështetjen që na kanë dhënë dhe sigurisht objektivi jon është të kualifikohemi në finalet e Europianit, por fokusi është i gjithë aty. Jemi duke jetuar një ëndër, pra e dim që Shqipëria po jeton një ëndër prej 10 muajsh dhe diçka shumë e bukur, por na mungon një pjesë shumë e rëndësishme për ta realizuar këtë ëndër. Nuk është se luajmë kundër 2 rivalëve më të lehtë të grupit, absolutisht, qoftë Moldavia është në garë për të kualifikuar, qoftë edhe Ishuit Faroe, nëse ju kujtohet në ndeshje ndaj Polonezë dhe Çekisë, jashtë fushe deri në minutë 70 ka qenë ndeshja 0-0 dhe pastaj domethënë kanë qenë 2 humbje sërish jo të lehta, po themi, apo 2 fitore jo të lehta nga ana e kundërshtarëve. Dhe futbolli është luhet i gjithë në fushë, por ne duhet
fokusohemi së pari tek Moldavia, një skuadër që është në garë për të kualifikuar dhe pastaj ti marrim radhë. Përshëndetje, Bledar Kuka nga ABC News. Trajnerin do i bëja një pyetje, themi jashtë ndeshjes. Ju jeni në këtë moment në kulmin e karrierës si trajner. A e mendoni si do të arrinit këtu pas vështirësive që patët me klubet, me Korinthiansin, me Lionin, patët gjithmonë besim që ju ishit një trajner i mirë siç po e tregoni tani. Dhe me që jeni i ri në mosh dhe në fillimin e karrierës, a mendoni të ktheheni sërish në klubet apo do vazhdoni me kombëtarët? Faleminderit. No, questo è giusto, viviamo tutti insieme un momento molto bello, sempre ricordo che ci manca un pezzo importante, determinante per tutti noi, però la testa nostra, della federazione, dei calciatori, è una testa in gara, siamo coscienti di che non riusciamo a pensare all'altri, come qualcuna domanda, ma si può fare, no, noi dobbiamo fare tutto l'isforzo possibile per andare all'europeo, che è buono per la federazione, per i paesi, per la gente, per tutti noi. La testa è molto lì, noi praticamente in questo momento pensiamo solo a quello. Dopo certo la vita di un allenatore è una vita che non è semplice, è difficile, sapete voi, però quello ci sta, quello va in avanti. Poi io penso si potevi fare come allenatore, ma dici, qui non lo so, la vita è vita, non si sa mai, però la testa è molto giusta qua, siamo tutti contenti, poi abbiamo il supporto di tutta la federazione del paese, poi quello è bello, è un bel momento giusto, sono assolutamente d'accordo, viviamo quello, forse per quello anche non ti lasci pensare a un'altra roba. Io la prima volta che praticamente è stato qua, 4 settimane di fila, mi ha permesso di andare da un'altra parte, anche a visitare un calciatore che non era momento, per prendere cura di tutto quello, per vivere tutto quello, per capire tutto quello, la testa è qua. Grazie. Që është një pyetje e duhur, por aktualisht un jam me mendje vetëm tek Shqipëria dhe vetëm këtu, por po jetoj një moment shumë të bukur dhe na mungon vetëm një hapi fundit final për të arritur një ëndër të madhe dhe aktualisht mendoj vetëm për ndeshjen dhe asgjë tjetër. Duhet bëjmë një sforco të fundit gjithë bashkë për të shkuar në Europian dhe për të jetuar këtë moment kaq të bukur për vendin, për tifozët, për gjithë. Por jeta e një trajneri, siç e dini, nuk është e lehtë, sigurisht e ardhmja është aty, por nuk mendoj për momentin, sepse jam i kënaqur shumë me punën që bëjmë te Shqipëria, suportin që na ka dhënë edhe Federata Shqiptare e Futbollit, dhe mendoj vetëm për ndeshjen, për asgjë tjetër. Hera parë kur erdha këtu për 4 javë me radhë, më desh të ambientohesha. Kam vizituar lojtar dhe kam punuar shumë për të kuptuar njerëzit, për të kuptuar lojtarët, kështu që unë për momentin mendoj vetëm për sfidën që kemi përpara dhe për asgjë tjetër se për këtë ardhmës. Kolorajta nga News Bomb dhe News Sport, që nga Varshava që ishte ndeshja e parë zëna filla këtyre kualifikuesve, deri më sot që jemi një hap larg kualifikimit. Cili mendoni se është ndryshimi thelbësor që keni sjellë në ekip, që ka sjellë këto ecuri mjaft pozitive dhe historike, le të themi? Forse c'è una è poco, però io penso che la chiave è quando si lavora con il calcio, ci credono tutti, anche voi. La prima parte sono i calciatori, che ci arrivano e dicono guarda ragazzi possiamo, è vero, quella è stata una gara difficile, la prima volta nostra è una trasferta a Varsovia per niente facile, e loro hanno capito tutto, l'idea di chi noi vogliamo portare,
però meriti di tutti noi, tutti voi, la gente, però su tutto i calciatori che hanno creduto in questa idea di calcio, che non è calcio solo che gioca, il calcio dell'anima, del cuore, il calcio che la gente vuole vedere e dice oh là là, loro rappresentano veramente la gente. Quello, secondo me parte dell'idea è quella che loro hanno capito subito e noi ci siamo qua è perché loro hanno capito quello e abbiamo certamente il supporto di tutta la gente. Pra ne kemi ardhur deri këtu sepse lojtarët e kuptuan shumë mirë idetë tona dhe e kuptuan që përfaqësojnë kombin, përfaqësojnë një vend të tërë. Kështu që nuk mund të themi që është ka vetëm një Chelsea suksesi, janë shumë, por sigurisht Chelsea kryesor është kur ti punon dhe kur lojtarët krijojnë besimin e duhur, jo thjesht lojtarët, por gjithë stafi dhe gjithë njerëzit që na rrethojnë krijojnë besimin e duhur tek skuadra. Sigurisht e nisëm me transfer të vështirë me Polonin, pavarësisht se ne humbëm lojtarët për fat mirë e kuptuan më një herë idet tona dhe duhet të them që ajo që kemi bërë deri tani është sigurisht merite të gjithëve, por veçanërisht e lojtarëve të cilët kanë besuar që në fillim, kanë besuar tek ne, kanë besuar tek forcat e tyre dhe kanë vënë në fushën e lojës zemrën dhe shpirtin, sepse futbolli nuk është vetëm sport, por është diçka më shumë, sepse në rastin konkret ne përfaqësojmë një komb të tërë. Mister, ditën e djeshme Nedim Bajrami nuk është aktivizuar për asnjë minutë me Sassuolin, a ka diçka për t'u shqetësuar? No, lui è stato in panchina, giusto, non ha giocato. L'ultima volta anche ho visto fa poco e lui è rientrato con 23 minuti, l'ultima volta noi poi no, Nedin a posto, ho sentito lui, monitoriamo il calciatore a posto, senza nessun problema in panchina ieri, poi dopo è sempre difficile quando un calciatore è in panchina dall'altra parte fare qualcun altro commento, in senso lì c'è un allenatore, c'è un staff, ma lui è in grado di giocare, è perfetto e sanno, infatti rientra domani, forse già è da noi. Pra nuk ka asgjë për të shqetësuar sa i përket Bajramit, ai do të vijë siç është programi nesër, do të bashkohet me ne, është vërtet që ai ishte në stol dhe nuk luajti ndeshjen e fundit, por edhe herën e fundit që kishim grumbullim me kombëtaren, ai nuk është se pra ndeshjen e fundit para se të vinte me kombëtaren, në muajin e kaluar ai nuk kishte u aktivizuar vetëm pak minuta, por gjithsesi ne kemi folur me të, është okay, nuk ka asnjë problem fizik, sigurisht janë një herë edhe zgjedhjet trajnerit që bëjnë që ai të qëndrojë stol apo të jetë në fushë. Mirë, atëherë, edhe një pyetje të fundit, Dashi, po. Certo. Jepja pak mikrofonit. La ultima è sempre la più difficile. Kam një pyetje për trajnerin. Para pak ditësh kam takuar ambasadorin e Brazilit, João Trabalho de Oliveira, i cili më tha që eksporti më i mirë brazilian në Shqipëri është trajneri Silvinho. Dhe për këtë unë kam përgatitur një dhuratë për trajnerin, në cilën do t'ja çoj tani. Pyetje po. Okej, mirë, se diskutojmë brava këtë. Atëherë kjo ishte edhe pyetja e fundit. Unë ju falenderoj shumë dhe ju uroj gjithë mirë. Shufa la Mendieri.